Hama, do ta plesh apo jo? Kur je duke folur me klientë, ato ta plasin tamsin. Hama, do ta plesh apo jo? Shiko, hapi parë numër 1, ki kujdes në mendësinë që ti ke. Kur flasim për shitje, flasim për mindset. Kur flasim për mindset, flasim për qëndrimin që ti ke. Nëse si ti ke një qëndrim negativ, hëmë do ta blesh apo jo, hëmë ti tash se çfarë kokën, hëmë kështu, hëmë nuk ke për ta shit asnjëherë atë gjë. Dhe nuk ka për të ndodhur kur shitje. Problemi numër 1 që has do tek pronarët e biznesit, të cilët shesin gjërat shtrejta dhe gjërat nuk va, është që janë skeptike dhe thonë, më ky po pa plek, ose më ky se ky nuk është veç gjë dhe do blej gjë të lirë. Ky është një mentalitet, mindset, që është i gabuar. Nëse do të kesh më shumë rezultate në punën tënde, gjëja e parë që duhet bësh është mendësia, pra mentaliteti yt, qëndrimi yt. Tek qëndrimi neve flasim për atë që neve themi përpara se të ndodhi gjëra. Nëse unë i takoj një klient, atëherë unë ose një partner biznesi ose një furnitor ose whatever, unë e filloj me qëndrimin jo pozitiv, pozitiv, happy, no. Unë e filloj me qëndrimin pozitiv, që unë do ta bëj atë shitje, do ta bëj atë deal, dhe gjithmonë e shikoj me një vlerë shumë të lartë. Nëse bëhet fjalë për të shitur një produkt 100 euro, atëherë unë e trajtoj mendësinë time, përgatis mendjen time, që ky nuk do blej 100 euro, por do blej 1000 euro, 10.000 euro produkt. Edhe duke e përgatitur veten time në këtë lloj mendësie, mentaliteti, atëherë çdo gjë shkon pozitivisht. Çdo gjë shkon shumë mirë. Çdo gjë, vlerësimi yt për këtë klient ti e merr më tepër seriozisht. Në Max Biz është një program që unë kam ndërtuar hapat e shitjes, e sqaroj më thellë këtë pjesën e qëndrimit. Shumë shitsa që kur e fillojnë gabim. Shumë shitsa që kur e fillojnë thënë, hajde më po e takoj herën këtë klientin, me që e kam aty për ta takuar, po nuk besoj se do blej gjë. Që këtu ti i vdekur, ti i vrarë dhe mos harxho kohën koncept të bëj aftë. Problemi me mendësisë, i qëndrimit, nuk ka lidhje me teknikat, nuk ka lidhje me zgjuarsinë, nuk ka lidhje me sa i zoti je ose sa. No, është problem qëndrimi. Është problem mentaliteti. Ti që kur e fillon gabim, dhe ti mund të kesh produktin më të mirë, atë shërbimin më të mirë, ofertën më të mirë, atë ofertën më të parezistueshme të mundshme, por vetëm nga qëndrimi ti e bllokon edhe nuk ndodh asgjë e keqe. Asgjë e mirë, pardon. Imagjino sikur ti je duke luajtur një ndeshje futbolli. Imagjinoj. Edhe ti je në kampionatin botëror. Okej, je në kampionatin botëror. Si mendon ti do të fillosh lojën? Mund ta humbi këtë lojë? Mund të jetë diçka që ti gjithmonë e fillon, unë do ta fitoj këtë ndeshje, se është kampionat botëror. Është big deal there. Në këtë lloj forme, çfarë ndodhi në ty? Nuk ndodhi asgjë jashtë. Gjithçka ndodhi brenda. Ti thjesht e merr më seriozisht gjën. Në trajnimin tim 5 gabime që ndodh më së shumti tek biznesi dhe mbajnë peng për ta çuar atë në next level. Këtë problem ne hasim me pronarët e bizneseve dhe me ato closerat, ato shitcat që shesin shtrenjtë te kompania, sepse ata qëndrimin që kur e fillojnë gabim, e fillojnë me një paragjykim që është gjë njerëzore, është një gjë njerëzore. Kur klienti vishet keq, është një gjë njerëzore, është instinktive, ti neve pensojmë që më ky si ka vesh gjë. Ky gjë ka kështu, se ky më foli kështu, se ky pas ka dialekt. Ky që ka nga veriu, ky që ka nga jugu, apo ky që ka bullshit. Paragjykimet janë gjëra tona njerëzore, janë humane, nuk është se e keti në dorë, janë subkonsciencë. Neve jemi qenie të zakonit. Neve pjesën më të madhe të kohës jemi të pavetdijshëm. 98% të kohës neve reagojmë në mënyrë instinktive, të pavetdijshme. Dhe problemi që ndodh është që ti nuk duhet ta lësh këtë gjë, por ti duhet ta mbledhësh veten dhe duhet të shikosh. Unë kam një qëndrim pozitiv. Unë kam një qëndrim fitues, jo pozitiv. Fitues. Unë kam një qëndrim kampion. Unë kam një qëndrim që ky do blej 10.000 euro produkt. Pavarësisht se ajo që ti shendesh 100 euro, 200 euro. Pse? Sepse kur ti e bën 10.000 euro, kur ti thua është kampionati botror i futbollit, atëherë ti e merr seriozisht gjën dhe e merr më me shumë pasion, më me shumë intensitet.
Nëse është diçka low ticket, është diçka e lirë, atëherë ti patjetër që do vush herë çfarë si apo bara qera. Kur flasim për shitje të shtrenjta, kur flasim për deale të mëdha, kur flasim për kontrata ose për gjëra që janë të vërteta, të rëndësishme, të mëdha, atëherë neve duhet kemi një qëndrim kampioni, një qëndrim fitues. Nuk mund të kemi dot shitje ose rezultat pozitiv nëse neve bëjmë sa për rutinë dhe sa për po marrë punë. Në qoftë se ti do të rrisësh atë rezultatin tënd, ndryshon qëndrimin. Nëse kjo video të pëlqeu, komento më poshtë edhe unë do doja që ti të shikoje, ta zbatoje këtë tek klientët e tu, zbatoje, edhe më komento më poshtë dhe thuaj, atë ka funksionuar apo jo. Okej? Për më shumë këshilla për biznesin, unë të këshilloj që të abonohesh në kanalin tim dhe të shikosh video tjetër sepse janë një sër këshilla që unë jap se çfarë mund bësh ti me njëherë nga shtëpia jote për klientin tënd në atë biznes që ke dhe në atë punë që ke. Mos lër justifikimet. Ja po se unë po të kisha i biznes, ja po se klientët e mi janë ndryshe, ja po se unë i di këto gjona, bla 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 bullshit. Nuk funksionon. Kur ti ke qëndrimin e duhur, atëherë ti në biznesin që ke, me ekipin që ke, me klientët që ke, ti përpiqesh që ti bësh ushtim. Bëje këtë ushtim edhe komento më poshtë. Të pres.